God. I love your eyebrows. Wait, let me go to see your video. Oh, you look like that one that you don't like. I swear you look same like your fucking. How comes? Kujt më? Like the big one, you know? You look same, I swear to God. Uhu, uhu. Ajo, mos të përmend emrin se pastaj ti mërzitesh. Po çfarë fillon? Oh, so good your eyebrows. Do laj vetëm kokën. Më ka ngel vetëm koka me rregull. Po si janë bo kështu se edhe me leshit bashkë shumë nice. Lamination, lamination. Her dysh, her dysh, her dysh. Edhe unë do shkoj të 100 euro më bëj. kanë hik sot. 100 euro më kanë hik. Sa ishte, sa kushton? Po 100 euro pra, u, ç'u gjujtu. 100 euro zemër. Se kam pagu 100 euro. Kam bo thonjt, kam bo qerpikët, kam bo këto, Bash, kam bo ke bash. kinezët. Mua, ke kinezët i kam bo shpirt. Ama do me tanë unë për shembull s'kam shumë leshja, mund të bëj kështu siç e të kanë bot ty. Nuk ta për asnjëri. Bleri se është tek avion tani, nuk kam mendje këtu. E s'mos, te mos ma gjuaj dhe i tjetër zemër se të paguj thonjt, se nga bo 50 euro. Shife, shife, shife më Violeta, shife më ta kam bo. Shife më kurve vogël. Shife më. Mos më vere. Edhe unë kështu e kam. Hiqe se pastaj e bllokoj TikToku se është. Kush e thonë? E vërtet? Je. I kam shumë të trasha, i kam shumë të trasha. Nga që mua, isha dhe ke një avion, edhe një isha dhe Nuk ke, flas privat, jo. isha dhe ke, bëj 50 euro Me fol zemër. privat edhe unë e dua. I love you, I love you. Ke bo mungesa zemër, ke 3 muaj, zemër ke 3 muaj. Leni Uzer, tre lule, tre lule. Do flasim privat, mos më shif kështu, Uzer, mos ta pyeta se si Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Jo, vetlat e kanë bo shumë nice e vërtet. Qa? Qa më kanë bo? Your eyebrows, really, they look so good, they look so good. Yeah. The first time you make so good, so good. Tre lule. So good, mi so good. Laj kokën, Jo, nesër do se ta laj shumë o zemër. naturale kanë dalë, like si të lesh, like se ti s'ke shumë, unë s'kam për shembull për vetë. Prandaj dhe po shkoj. Kam thënë bo tatuazh. E vetmja femër Ama në botë unë që s'ka bo s'kam tatuazh. shumë leshi, këta po tem, që nuk kam Ka shumë. bëjnë tatuazh, më se ma shpife. Në 2027 painful. ka tatuazh. Është painful. Po, apo e jo? më e drejsh. Ke karën e hapi. Edhe një lule. Ua, prit se kemi edhe dritë. Do bej ajo flokat, pritni tani. Po, What prit, i ishe do pse unë bëhet se e sa flokat këtu ka. O genë të shpit. Aman, po gjujt edhe një avion do bëj flokët o zemër, se janë gjithë zhull. S'ka konkurrencë, nuk ka fot asnjëri. Folni, o folni, unë jam tu për Jam shpi, ke shkruaj te video, jam shpi finally. Ku je në shpi më? E dysh, e dysh, e dysh, e dysh. Pra, e rrita, se isha Ku gjithë ka ditën ke shpi kinezja. kjo në Dubai? Mos ke blej një shtëpi edhe tjetër nuk tregon njerëzit, a? Bleva, e bleva. Është një nga herë trash. Isha po kap dhe një avion. Inshallah, inshallah, inshallah. Po kap edhe një avion bëj 50 euro. Hajdeni, hajdeni. Gënës mua, inshallah, inshallah, zemër, se s'ma ke varë hiq, për zotin. Nuk ma ke varë hiq. Bona gabime. Shiva njoni që sonda, për zotin. E kapa në Tinder, kam bo gabim, u pendova. Edhe shiva pa kluf. Pa Do me thonë, lek? Pa lek, po. Pa kluf edhe pa lek, bobo. E shiva vetëm se isha algjerian. Nga i nati ishi tim. Pavarësisht se ai nuk di gjë. Vetëm se isha algjerian tash. Kujton ai se s'gjej un algjerian tjetër? Hajde një fitoni këtë loje se jashtë me 9000, hajde, nuk e Ishe janë shumë. 24 vjeç, ua sa më shiu hiku moj. E di sa Oh, kishe mendova ngua. që i te që 24 janë shumë vogël, do me thanë. Moj sa më shiu hiku me. Ama më lëpiu pidhin, për zotin, ma o, sa më lëpiu. U prisha ja shiva rot. Ja busha gojën, mut ja bona. Pse i hongri bytha? Pse më lëpiu? Kjo sa Tashi, shkon mund në i Dubai ashtu, shme, qa përdor ti kur shkon në Dubai është një Nga kështu? depresioni, nga depresioni bëj këto gjëra, se në Itali rrisim mua. O, pa, pa, Iksi, ku je ti? Iksi. Sa bo në thënë që? I, Po hapët thonë me, po hapën ngjyra me, sa e bona? Po qa ke edhe inside e kuq? Oh, jo, shife, nështë e ke bo ti vetë. Ti me jo, me s'dim me punu, shife. Wow. Po si, për shembull unë edhe unë e bona shife sa pastër, s'ka shans. Po që kuq ose bukur. Shumë bukur color, po inside ndoshta e ke bo Sa vetë. i paguajta me E sa, 25 sa euro. kush... Ah, Nuk oh, e okay. That's good then. Ti pretendon perfeksionin, no? It's cheap then. I ku gjem mua. E, më mirë, hajde. S'ka Po ti qa s'ke e një fare këve. ti? Po s'loze me mu nuk hyn ti. Jo, isha last night me Supermanit and nothing. Nothing, ja. Kam fitu asnjë gjë. Uj, muaj të mbarë të gjithëve, hym ngusht tani. Hapët sezoni qirjeve verore. Të rritët fama, po. O Driton. Hajde një X dyshe kena. E di. E di, e di, e di, e X di, e dysh, di. X dysh çuna. E di. E di, e di, e di, e di, Double, e di, e double, di. doubles. Klara, e di. Masha! E di, e di, e di, e di, Iskuashimo e di. mastrinja. Po do të je akoma shoqe ti, po? Normal. Po. Ajo Po është s'jo, shoqe Bullgaria. ngusht, my best friend. She is from Bullgarisht? Bullgaria? We fight, we love each other, but we always together. So. Thank you. Më shkujtë e ju. Kush? A, Sa doli nga Shkërdati. dushi? Shkërdati. Ai, Aha. Arabi, o bo bo, kjo është gati për shqire, unë sa qima njonin, s'më ngrefa sot mu. Bishë të ula kare. Ky do me ardhë ta them unë 100%. Po s'du me të gu shpinë, unë du më shi e lirë. Jo, ti Me mos e ardhë ai tregoj këtu ta kur ke zë- shtëpi se do Ta hash. zë derën ai, e, me ardhë ai këtu ta zë derën, nuk ikën muaj. Ama do tham, do tham, më mirë nesër, nesër me ditë. Bo, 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 bo. Jo, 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 nuk do bëj si vetë mos e kështu. Prandaj si jam të shku se me bone invite hajde këtu një javë ri bashkë me mua. E kam frikë se do e shes kjo mu për 5000 pound. Kush do të ti te një arabi, as nuk do kuptoj unë, jo, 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 jo. A Se do unë vish? unë kur e pi një vodka, pastaj s'di qa bëj unë, jo, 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 jo. Kam shumë frikë, ti je shumë e frikshëm, jo, jo, jo. Mhm. Hajde se do shihemi tresha, hajde. Ose tu e morë edhe Clyde bashkë me Bo, bo, bo. Ai erdhi këtu last night. Hiqe tot blokun, më ke bo jam Clyde tot. Clyde jam, o, më shajte, o. bo, Mhm. bo. Jo, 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 kam frikë nga ai personi. Po, kënaqe. Fillove kështu mirë me komplimentet, pastaj se injorova, I ignore him, he start to swear, you know? Ik, më unë e futa pra blok. Ai gjun. Dive, hello. I didn't come last night. Ai gjun ku ka leverdi, me gjun të ke bela, ke këto për interes, me majt me të mira. Është bo pjesa me Klajdi me. Yeah. Kërcënon njerëzit që t'i gjujnë lekë, Samin, këto të tjerë, i kërcënon që t'i marrin e lekë. Është bo i ndyrë e. Klara, Klara, hajde, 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 bëjmë me lekë, se më duhen lekë nesër, nesër do me bo shopping. Nesër do bëj shopping, o zot. Do harxoj nesër i 500 harsh. Pastaj rri gjithë muajin, vishëm. Tani rroba, kujtove hajde. ti për mu, ha, shumë vonë. Klara, dit, hajde, hajde ta marrim të lojë zioni, zioni, zioni. Nuk e di ama diçka e kam pa unë se shkoj edhe e shef. Për shembull, këte kush e ka bë follow. Kush po gjun këtu ose për mu ose për ty krejt lypsat nga TikToku shkon edhe e bën follow. Po, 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 unë i kam Straight bërë. away. Unë i kam bërë Before për rrim se adresa kam pas falsa. besim, tani e pash me sytë e mi direkt. Edhe janë 3-4 goca, jeton ti? çdo gifter e bën follow. Straight away. A ditë ku jeton ti, në Dragon Mart jo, unë shkojmë i vend tjetër. Për para shkojmë në Dragon Mart, tani shkojmë i vend tjetër. Edhe ti e ke bë follow, qa këten follow njerëzit, atë kam tanë, mos e këteje. Klara, hecim, hecim, grupi, hecim. Hajde, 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 shapo kap në një me lek. Po shiva njonin pa ditë emrin e shiva pa klokun, lashnam. Edhe unë du me bo qërpikët tani edhe i vetlet, kështu si që e ke ti, o zot, shumë dua ta i ndryshoj. Ardit. Hare, ku jeton ti, Besqim? Të bo, pa, mirë ke, hajde se të bëjmë lek. Gjuni, gjuni, o, shakarin, gjuni, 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 gjuni. Gjuni më se nduan lek, e, ko kare. Jo s'kam fituar mu. You were active. Hajde se I want to make my nose, guys, to Bona save 50 euro some sot. money. 4 këngë, yes, të 5 kë tani. Come on, të rezervojmë lek për hundën. Hajde, hecim, hecim, grupi fundin. Fundin, fundin, fundin. Për parë do bëjmë Marina. Ah, po tani ke hik. Isha shi herë, ke marrë në lek. Faleminderit, thank you. Unë e di ku shkoj unë i Kinazhman, nuk e di e ke qenë herë, Ardit. Tani kam kalu ke malli tjetër. Atje është një vend shumë i mirë e shumë i lirë. Po me rabi. Ta hapjerë. Hey, How are you? now you call me 3 in the night? No, because I was outside. Yeah. Mall of Emirates at 3 in the night, huh? No, before. Uh-huh, you know that I'm in Dubai, you don't call me all day, huh? Ah, and why you didn't answer me? I was calling. I was in the flight. No. I was in the night, I see 1 in the night, I was in the flight. Are you crazy or not? And the day? Why didn't In send the me? day I write you, I write you one message, you don't answer what I do, I pray you. Are you crazy? You are the same, wallah. Mm-hmm. I saw you in the you go for the do your nails and. Normally, I'm ready for a new boyfriend. Uh-huh. Yes. What you want? Believe you. Sorry? What you want? I'm working. Sorry. Are, Sorry. are you okay? Yes, I'm okay. And you? My friends in the live, all people tell me yesterday, I miss drama, drama, we need drama. We need, we miss you. I don't know. It's the past 2 years that I'm not with you, 1 year and a half. All people, Arabi, Arabi. You are with him, you are Arabi, Arabi, Arabi. Oh my God, he never forget you, never. He never forget me. I'm famous. More than you. The people, they miss me. Yes. Drama, only drama with you, Swat. Only drama. Okay. What do you do? Nothing. I eat and sleep. Okay. You? I work and sleep. And what is your plan for tomorrow? Searching a man. Smile, smile. Yeah. Smile, smile. Mm-mm. What do you eat? Nothing. One McDonald's I ate today and nothing. McDonald's? Never I saw you eat McDonald's. You come You to don't cook like something for me? Now. What do you want? You know What do you what want I to eat. eat? Cook what you want. What you have? What you have in the fridge? Oh, I have a lot of things. No, show me, show me. Take a picture. I have one salami. You cook for me or not? You know me, huh? Yes or not? But not now, please. Not now. It's too late. I'm Smile, joking. smile. I'm joking. I'm joking. Smile, smile. I know you. You do a video. Oh, good night. Good night. I work. Good night. Bye. Iko kar. Është gati të gatuar. Gati, bëde, shiro, për kitë. Ky do me mbjell, ky do me mbjell, më di, pra s'du me fut shtëpi unë ka. Sezoni 2 është gati. Sezoni 2 është gati, shiro, kam frikë. Se fus do të mrejnë, e di si është puna. Pavarësisht vjellja, që do më vjedhin e parfum në ushqime, po unë du më ushqime në një për ditë, du më ndryshu burra. Me ardhë, ky është për shiro, ky të vjen orar pa orar, vjen të vjen të rreth. Shumë faleminderit. Tha, jo sonde, tha. E, pese tha, jo sonde, tha. Nesër, qa plani ke nesër, unë do i të bëj shopping o pidropsh. Ah, do të me pa frigoriferin, po. Qa loti? O, qia rob sa qesha. Geti zemër, i ka të bëjnë like të shako bëjnë like mo. Geti ton shakar, 1000 pikë ke follow. X2, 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 X2. Do me pa frigoriferin tim kë. Hajde go behecim. 1000 pikë keni follow. Se kuptoj sallamin në ropshimin, ja thash me lezet, o Geti, hajde 1000 pikë. Një kë follow, një kë follow. Një kë follow. Loku. Hajde, një e, Ardit, të thash ke qenë herë ka i venin që të thash parë, se s'do ta përmend këtu se kam frikë se marrin vesh kurvat e tjera të Dubait. Nuk du që të marrin vesh. A i veni me A, që thash. Azhman. Azhman, aty shesin shumë gjëra ke i veni. Islam. Krejt vipat e Kosova të yke. Që thua? Në Azhman? Islam, faleminderit të shtëpi. 1000 pikë follow Gedi. Në Azhman, unë s'kam për në shqiptar aty, që thua? E kam mësu venën, a? Kosovarët e kam mësu atë ven? Luana në Dubai e ke, që thua? Ka energji Tre të keqe. lule. E di, gjithë këto kanë energji të keqe se më kërcënojnë, jam për qirop i me një muaj vipët. Shkoj në Azhmana, gjitha kurvat. Po unë e di se unë kam 2 vjet këne, normal që i mësoj venat unë. Arabi parë, po. Hajde, një lule. Edhe dy lule, faleminderit Loku, edhe dy lule. Edhe i lule, i lule, i lule, i lule. Hajde një edhe dy lule. Bravo, grupi 1000 pikë keni follow. Sezonat se shumë nxehtë, po, tani është ma lirë. Nesër do ikë atje. Se do jenë oferta, se s'ka shumë njerëz tani. E në fundi do të më vjedhë telefonin, moj. Rrëpshimin në dyrë. Shaf, jam meta telefonin mazalla se mori prap. Sa interesant që është. Shaf, shaf, shaf. Hajde, hecim, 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 hecim. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Një kë follow çuna, çuna ju haj Karen. Kush do me ardhë me mu në Dubai, 1000 pikë follow. Hajde një her dysh, dua 1000 pikë. Her dysh, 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 her dysh. Her dysh, her dysh, her dysh. Unë duket me ngre audiencën, më plasi kari mu për ata. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Do vetëm ta përdor, t'ja qik kurvën. Her dysh. Her dysh, her dysh. Hajde një aktivizoni. Po hajde pas është her dysh. Shifsham nonën. Ma boni edhe follow të e kapim 40% të çuna. Një kë, pra, një kë. E video më duan, duan shi, vallahi. Hajde, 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 hajde. E, përdor sa dush, pa e është rëpshim. Është me zhut shumë. E du të i lindur. Hajde grupi, 1000 pikë keni follow, kush më don? 1000 pikë keni follow, hajde një. Jo, nuk e du më, për zotin, nuk e du më. Më ka dalë nga qefi. Më pëlqen, kupton me pas e ka pamje, është i gjatë, vishet mirë, po hajdut, nuk më pëlqen. Nuk shkon. Kesh frikë me futi person në shtëpi, jo. Hajde grupi 1000 pikë follow çuna, ju haj karin, ju haj bolet, ju haj rroçkën. Shas kam marrë sidën. Shif sharot që mu desh mu. A që mu desh mu. Grupi një kë keni follow çuna, hajde. XM. Kush do mi gjuj 1000 pikë, ju bëj follow. Kush do mi gjuj? Ose më duhet si. Kena snipe këtu. Grupi zjo uni. Ti e 3 orë mrapa Violeta, ora 3 gjysë unë, e di në? E ty sa është? 12 e gjysë? 12:34. 12 e gjysë. 3 hours. Me Itali, me Shqipërinë kam 2 orë. So 3:34 in the morning. Mhm. Po flejta, unë kam energji shumë se kam flejt gjumë. Hajde, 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 hajde. Hajde një x2 e kena x2. E dysh, e dysh, e dysh, e dysh, e dysh. Wow. Bukur kjo drita. E dysh, X2 shot çuna. kopi i ri. Shkopi i ri, jeta re, her dysh, në ndan, që isha mbyll. Her dysh. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Ha pra her dysh, ku jeni? X2. Se i të kishin ngel dhe 1000 pikë me të bo follow, a? E roba të shkreten, unë jam mora lekët. Violeta. Hajde, hajde. Një kë e keni follow çuna ju hajkaren, ku jeni, ku jeni ju hajkaren? Ku jeni? S'po shitet asnjë. Asi çunë këtu në privat. Po. Ecim grupim. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre Hajde lule, një tre lule o çuna aktivizoni. Tre lule. Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule. Nesër do bëj ma shumë video duke fol si budallaqe se bëhem virale. Kot. Edhe se s'kam që them, flas kot. Tre lule, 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 tre lule. Për jashtë si u shiva kurvën, kush përmend këtu Keni Fransa, asë plus lule. shima, kurva, ropqima, keni mute. Her tjetër blok. Tre lule, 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 tre lule. Tre lule. Tre lule, tre lule, Lule tre lule. s'kena këtu. Tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule. Se i edhe 1000 pikë o zemër më kanë ngelë. Edhe një k e mama në. Dy lule. Ha pra grupi. Sa ndeza kisha 600 veta. Ikën, i iku kurioziteti. Është dhe natë për ne. Po mora Arabin grijet audienca për zotin. Grijet. Vetëm edhe rëpshimin grijet, ose më nej këngë tjetër. Hajde, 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 hajde. Po zjoni më grupi zjoni. Aha. Komentoni jo. Po me grupi ku jeni? O zemrat e mia. Zemrat e mia ku jeni? Dukem bukur, e? Kam bërë qerpikët e kurv. Sa ndryshon robi me qerpiko Violeta. Po normal, të hap Isha sytë si direkt. Po. Nuk rri dot. Pa thonjë mund të rri, po pa qerpik jo. Po.